In drugo hoqdot, unë jam i dashuruar në një vajzë. Të dy familjet jemi musliman dhe praktikojmë fenë. Mirë po thot, po kam frikë që familja vajzës po kundrështon pasi që jemi afër me shtëpi. Si të gjejmë mënyrën që të jemi bashkë me vajzën? Nuk është në regull me ingratë zezën të tjë zotit, që shetan është i treti rrigat, po shkote ati të shpia me babën tanë, thë i pashat madhe në Allah që ta ka dhanë shpirtin ty dhe mu, këshë i jena qëto, edhe pesodi me që me emër të zotit, se taj ta marë qiken krejt, që vetë qiken tanë ti, që bëmë për hajrë, ose nga që babën e dojmë thamë bëne për hajdjalit. Ja për ndajmë këtë mesele, ja për lidhëm këtë mesele. Në menë se së mëjë mirë rënvesh, për ndajmë, dhëtë në hajrë, inshallah. Por nëse mëjë mirë rënvesh, nuk është arsye pëse ngatë, ta në qëka dhe ma mirë që ngatë. Kër të këqërë shtash, ta në qëka. O doftë a i zëtë një pas kujdes të vajzave të herët. Leti për të bjerë menë të tash, o doftë me pas kujdes në i vajzës herët, ku për delë, ku për shkanë, me kështyrë telefonat, me kanë për fletë, që o gjithë natë të vajzë ajo të fletë telefon, rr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 
مسافر شکونه چطور اینترنت سشت فوکسونه دیکن ایو ایو شوکی هم اتانه ما سانه والا کوکو پرمو کوکو پرتوی کوکو پرتوی ماته یه چی تاش ماته کوکو پرتوی چوبنه نیرد پر هر بور چوستا قبانه ما رو دیکن وپرا پرتا تربیه دا دوکی مثمیوش مرانسی ایو تانه کورتن دو پرا تی ولا ما سینه مسلمانه فتار الحمدلله پری زوتید که پون اصل لذنه و سک پتنه و الحمدلله تاشو چون نکو کم شفت هایده مثلا که مر روش بابای سایس بابایی ها پا ثد ایو یو کی پا خفیق این دل نکه که مر خفیق نکه خفیق پاس فریق الله این جنت چورت پاس فریق توی بابستان اون یم توز کوکو پرمو ششتی سپی توته پا باب چپا ثوم بو پر ازاد زوز که مانی چاره پا دوه از سکت پون دل ما سد نیسر کی مهیت می چی تن شش مست نیسر مست نیاوه مست مت موتی مست چست جناح می چون مهن جناح می چون مگت